Pra zyres vendore të regjistrimit të pasurive të palueshme në Korç, ende nuk ka ardhur shkresa zyrtare për shtyrjen e afatit për rivlerësimin e pronave, megjithse prej disa javësh kjo është deklaruar verbalisht nga ministri i financave Arben Ahmetaj. Burime nga hipoteka pohojnë se deri më tani kanë aplikuar për rivlerësimin e pronave të tyre 665 qytetar, duke përfituar nga udhëzimi që ka hyrë në fuqi më 1 shtator të vitit kaluar dhe përfundon më 28 shkurt të këtij viti. Për t'u dhënë më shumë kohë qytetarëve që të rivlerësojnë pronat e tyre për t'i njehsuar çmimet me çmimet e tregut, duket se Ministria e Financave ka vendosur ta shtyjë këtë afat deri më 31 maj. Me këtë rast qytetarët do të vijojnë të përfitojnë uljen e barrës fiskale që duhet paguajnë në rast shitje të pronës së tyre, nga 15% në vetëm 2%. Zyra vendore e regjistrimit pasurive të palueshme në Korç është ende në pritje të shkresës për shtyrjen e këtij afati.